Ralla Shqip. Aladini dhe lampa e mrekullueshme. Një herë një kohë, në shkretëtirën arabe, na ishte një mbretëri. Ati jetonte një robaqepës i varfër që e quanin Aladin. Ati i pëlqente të luante në treg me majmunin e tij Abu. Fatkeqësisht, kur bëri 16 vjeç, baba i tij ndroi jetë. Nën, unë do punoj në shitore dhe do ta nxjerr jetën. Mos u shqetëso. Kështu Aladini filloi punë në shitoren e babait të tij. Një ditë, një i huaj erdhi në shitoren e tij. Tu ngjat jeta i dashur Aladin. Kam dëgjuar që babai nuk është më. Nuk kam qenë në qytet në atë kohë. Bashk nuk kemi takuar kur. Kush jeni ju? Unë jam Xhaxha yt. Nuk më njeh sepse kam jetuar jashtë vendit për shumë vite. Ah, Xhaxhai, babai im fliste shpesh për ty. Erdha të të tregoj sekretin e një vendi të fshehtë, një thesar të fshehur. Eja me mua, ikim bashk. Një thesar? Po mirë, nisemi. Aladini hypi në gamile dhe u nisën për rrugë. Ata u thuan ditë të tëra në shkretëtirë. Më në fund, ata arritën në një lugin të ngushtë të rrethuar nga dy male. Ja, ku jemi? Të mbledhim ca shkarpa për të ndezur një zjarr. Në zjarrin bubulak, Xhaxha i hodhi një pluhur dhe filloi të mërmëritë ca fjalë magjike. Toka u drodh dhe u qa në dysh. Nga thellësia, një gur mermeri i sheshtë me një unaz mbi të u ngjit lart. Çfarë po ndodh, Xhaxha? Po më frikson. Mos ki frik, vetëm bëj ç'të thash. Poshtë këtij gurit ka një thesar, i cili do të bëhet i yti, vetëm që duhet të bësh saktësisht siç të them unë. Tani, mere këtë unaz. Aladini mori unazën, guri u ngjit lart dhe nën të dolën ca shkallë që zbrisnin poshtë. Në fund të shkallëve është një kopësht me beme fruta shumë të mira. Zbrit poshtë në kopësht dhe mos prek asgjë, ose ti do vdesësh në vend. Ecë përpara gjersa të shikosh një dritë nga një llamp që qëndron pesull. Heqja vaj që ka brënda, edhe ma sill mua këtu. Unaza do të të mbroj ty nga të gjitha rreziqet. Aladini zbriti poshtë me kujdes të madh pa prekur muret prej ari. Poshtë shkallëve na ishte një kopësht plot me pemë frutore. Sa të mira qenë kanë këto fruta. Aladinin e kishte marruria, nuk mund të duronte pa këputur një moll. Sa po e këputi, molla u kthye në rubin. Wow! Këputi ca rrush, po ai u shëndrua në perla. Aladini gjithë rrugës mblodhi fruta sa mundi. Shpejt, ai pa një llamp të ndezur. Erdhi vajin e llampës dhe me të spërkati fruta. Aladini u kthye tek shkallët ku xhaxhai magjik po e priste me padurim. Ngjitu, po në fillim ma jep mua llampën. Kam duart e zëna, xhaxha. E jam mund t'imo të lutem. Si djali çmendur, ose mi jep llampën, ose rri aty për gjithmonë. I gjindosur, magjistari mërmëriti ca fjalë magjike dhe dera prej guri u ngut fort. Aladini mbeti i bllokuar në guv. Xhaxha! Xhaxha! Më lër të dal. Xhaxha! Xhaxha! Nuk duhet i besoja atij njeriu. Aladini bërtiti me ditë, duke pritur që ndokush të vinte ta shpëtonte, por askush s'u bë i gjallë. Oh, dikush të më nxjerr prej këtu. Ju lutem, dikush të më ndihmoj. Duke thënë dëshirat e tij, me gisht preku unazën dhe për çuditë e tij papritur ishte në shtëpi. Po ku ke qënë gjithë këtë ko? Unë të kërkova nga do birim. Aladini i tha saj se që kishtë njarë dhe i tregoj thesaret e mbledhura. Kjo lampë që nga shumë e vjetër. Mori lampën ta pasronte, por për çudinë e saj nga lampa doli një gjindi sërman. Dashur, më thuaj çfarë dëshiron. Jam skllavi juaj për sa të keni llampën. Aladini dhe mamaja e tij shtangën.
Nëna i kërkoj gjindit një gosti sepse të dy kishin shumë ditë pa ngrënë. Sa hape mbyllësyt, gjindi solli një dyzin me pjata të argjënta. Më pas, në çdo pjatë u shfaq një ushqim i shijshëm, si mishi pjekur, ëmbëlsira, topa gjalpi e shumë të tjera. Aladini e nëna e tij hëngrën sa u kënaqën. Nëna i shiti pjatat në treg dhe bleu ushqime veç mbathje. Një ditë, Aladini ishte duke ecur në treg me Abun. Pa pritmas, dëgjoj një njoftim. Byllni shitoret, pastroni rrugën. Personi cili do guxoj të shikoj princeshën do t'i pritet koka. Princesh? Kur nuk e kam parë. Sot do ta shikoj patjetër. Aladini u fshe pas një grumbulli fuqish. Dhe ja ku erdhi princesh Palankina. Ajo vështronte përmes perdeve. Aladini u mrekullua nga bukuria e saj. Wow! Ajo është vajza më e bukur që un kam parë ndonjëherë. Do të martohem me ta. Vrapoi për në shtëpi dhe i tregoi nënës për dashurinë e tij. Si mund të mendosh që do martohesh me një princeshë? Nëse e kupton sultani, do të të rrihte mirë. Jam gati edhe për këtë. Ti nën duhet të shkosh në pallat edhe t'i thuash propozimin tim. Merr me vete edhe ca gurë të çmuar për dhuratë. Nëna mori ca fruta, gurë të çmuar dhe i mbështolli në një pëlhur të mëndafsht. Ajo u nis për tek oborri sultanit. Rojet e ndaluan që të hynte, por sultani ishte kurioz të shikonte se çfarë kishte brenda pëlhurës së mëndafsht. Lëreni të hyj. Faleminderit madhëria juaj. Kërkoj dorën e vajzës suaj për të martuar me djalin tim. Ai ka rënë në dashuri me princeshën. Do t'ishte përbuzje për vajzën time të jetonte me një djal kaq të varfër si djali juaj. E çfarë na ke sjell në boçën tënde të mëndafsht? Ajo hapi pëlhurën dhe i tregoi sultanit të gjithë gurët e çmuar. Nuk pas kam parë kur një gur të çmuar kaq të bukur në jetën time. E bëm shumë për shtypja. Por përpara se të pranoj propozimin tuaj, biri juaj duhet ta provoj veten. I thoni atij që të sjell 40 tabakatarta nga i njëjti gur i kristalit. Ti, shërbetar të veshur me rrobat më të mira, do të mbajnë çdo pjatë. Si të urdhëroni? Nëna u kthye në shtëpi dhe i tregoi Aladinit kushtet e sultanit. Mos u shqetëso. Aladini fërkoi llampën dhe i kërkoi xhindit të plotësonte kërkesat. Shtëpia u ngushtë me shërbëtor që mbanin pjata të arta me gurë të çmuar. Çoja dhuratat sultanit. Këtë herë do të ngelet i kënaqur. Nëna Aladinit shkoi me një frymë në pallat dhe paraqiti dhuratat. Me bët përsëri për shtypje. Po djali juaj duhet të ndërtoj një pallat mrekullueshëm që të jetoj me vajzën time. Nëna u kthye në shtëpi dhe i tregoi Aladinit kushtin e sultanit. Ai për një herë fërkoi llampën dhe i tha dëshirën xhindit. Xhindi ndërtoi një pallat madhështor brenda natës. Pallati shihej nga dritaret e sultanit. Xhindi shtroi një tapet nga pallati i Aladinit qert tek pallati i sultanit. Të lumt xhind. Tani më gjej rroba mbretërore dhe një kal të bukur për të angar. Po mjeshtër, si të dëshironi? Gjindi e veshi atë me rroba shumë të fisme. Aladini u nis për tek pallati sultanit mbi një kal të bardhë shumë të bukur. Më vjen mirë që të shikoj, djalosh. Ju e dëshmua veten. Ju e meritoni vajzën time për grua. Po lajmëroj martesën. Të nisin përgatitjet. Aladini dhe princesha u martuan të lumtur. Mbretëria u mbush plot hare e lumturi. Martesa e bëri të njohur Aladinin në të gjithë mbretërinë dhe në të gjitha vendet. Magjistarit i ra në vesh martesa dhe pasurimi i Aladinit. Si është e mundur që këtë djalë të dalë nga shpella? Ai duhet këtë vjedhur e të këtë përdorë llampën time. Do t'i jap atij një mësim të mirë. Magjistari shkoi tek mbretëria e Aladinit. Ai u hoq si një shitës llampash. Ai shkoi tek pallati i Aladinit me një ofertë të çuditshme. Aladini në atë kohë nuk ishte në pallat. A dëshiron dikush të ndërroj llampat të vjetra me të reja? Aladini do jetë shumë i lumtur nëse do i çoj këtë llamp të re. Ai e përdor këtë llamp të vjetër prej shumë kohësh. Ajo mori llampën magjike dhe ndërroi me atë të magjistarit.
Ai më një herë fërkoi llampën dhe thirri xhindin të dilte jashtë. Mjeshtër, më thoni dëshirën tuaj. Unë jam skllavi juaj gjithsa të mbani këtë llampë. Merre këtë pallas bashkë me princeshën dhe dërgoj larg në një vend të shkret, ku askush të mos mund t'i gjej. Me një bum, pallati u zhduk. Sultani pa nga dritarja që pallati Aladinit ishte zhdukur dhe nuk ishte më në vendin e tij. Urdhëroi që t'i sillnin Aladinin më një herë. Për arsye të trillave të tua, unë humba vajzën time. Më sill vajzën brenda 4 ditëve, ose juve do t'i pritet koka. Do t'a gjej vajzën, ju premtoj. Aladini për 3 ditë me radh i ra kryqje të rthor mbretërisë, por nuk mundi t'a gjej princeshën. Më duhet kërkoj ndihmën e Unasës. Do të më ndihmoj përsëri. Dua ta shikoj princeshën përsëri. Me njëherë e gjeti veten poshtë pallatit të tij. Shkretëtira shtrihej teje e mban e në mes të saj ngrihej i vetmuar pallati i tij. Hyri rëmbimthi dhe brenda gjeti princeshën në dhomë. Që të dy u përqafuan duke qarë. Princesha i tregoi çfarë kishte ngjarë. Mos u shqetëso, un kam një plan që të ikim e ta marr llampën përsëri. Aladini i përshpëriti asaj në vesh dhe i dha një shishe me ilaç. Ishte një ilaç që e bënte viktimën të pavetdijshëm. Aladini u fshe pas perdeve që të shikonte. Magjistari erdhi në pallat. Oh, i dashur Mustafa, pini pak nga lëngu që kam përgatitur sot. Pije, të lutem. Mbretëresha ime, e kam pritur këtë çast prej shumë kohësh. Ma je pir. Edhe sikur të ishte helm do ta pija. Princesha i hodhi lëngun e frutave në një gotë dhe pastaj i shtoi edhe një pikë nga ilaçi. Sa më duket gjithçka e rrezikshme rreth rrotull. Dal nga dal që pallat e magjistarit po mbylleshin dhe impir u lëshua. Aladini doli me njëherë dhe nxori llampën nga xhaketa e tij. Mjeshtër, mjeshtër, më thoni dëshirën. Unë jam skllavi juaj gjithsa të keni këtë llampë. Na qo shpejt e mbretëria e sultanit, bashkë me palatin ton. Lëre këtë magjistar dinak diku thellë në shkretëtir, që ai të mos ta gjej rrugën për të kthyer përsëri. Sa hap e mbyll syt, xhindi bëri çfarë i than, dhe ata ishin përsëri në mbretërinë e tyre. Sultani, duke parë zotësinë e Aladinit, i ofroi atij kurorën. Një ceremoni madhështore u mbajt për Aladinin, dhe ata jetuan më në fund të lumtur përgjithmonë.